Anulimin e koncensioneve të rrugëve të cilat pritet të ndërtohen dhe rritja e ndihmës për qytetarët në këtë kohë krizë çmimesh, ka qenë kërkesa që Nisma Thurje ka depozituar këtë të martë pranë Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë. Sipas tyre, qeveria u ka marrë shqiptarëve në 5 muajt e parë të vitit nëpërmjet taksave nga rritja e çmimeve 233 miliard lekë, të cilat nuk dihen se përse janë përdorur. Anullo koncesionin e rrugës Suman Kashar. Është e paimagjinueshme që 1 kilometër rrugë e këtij segmenti të kushtojë më shumë se 20 milion euro. Ndaloni ndihmën ekonomike për 20 milion eurosh që kërkon ende si shtesë koncesionari i rrugës së Arbrit. Ndaloni ndihmën ekonomike që ju kërkoi koncesionari i rrugës Kardish Delvin, kostot e të cilës u rritën me 30%. Zonja ministre, kemi një thirrje. Lërini oligarkët të ecin me këmbët e veta. Mos u friksoni se po varfërohen ata në kohë krize. Theksa ndihma ekonomike duhej të rritej për të ndihmuar qytetarët. Sipas Nismës Thurje, është përdorur për biznesmenët dhe ndërtuesit. Në këtë kohë krize ju i keni dhënë 80 milion euro ndërtuesve, biznesmenëve tuaj të preferuar për të përballuar rritjen e hekurit, çimentos dhe bitumit. U keni dhënë pensionistëve dhe personave me ndihmë ekonomike 50 milion euro. Sigurisht është shumë më pak se ç'u keni dhënë atyre 10 ndërtuesve tuaj. Po me 150 milion euro të tjerë, çfarë keni bërë? Sa para i keni dhënë shtresës së mesme? Sa para u keni dhënë studentëve, të punësuarve, të vetpunësuarve, familjeve me shumë fëmijë? Sa para u keni dhënë shqiptarëve mbrapsht nga mbledhja e taksave? Jemi në një kohë ku kemi nevojë që qeveria të kthejë sytë nga qytetarët dhe jo nga oligarkët, sepse është një kohë për solidaritet, jo për vjedhje. Ministria duhet të bëjë transparencë ku kanë shkuar lekët shtesë që janë arkëtuar, sepse nuk ka ndihmë të mjaftueshme për të vetpunësuarin, nuk ka ndihmë të mjaftueshme për studentin. Shoqëria civile bën thirrje për një përgjigje nga ministritë përkatëse për kërkesat e depozituara, përndryshe do t'i drejtohen protestave.